Përshëndetje, jemi së bashku, drejt për së drejti, ky është edicioni informativ, i lajmeve ai orës 11 këtu në Report Televizion. Së pari ju njoh me zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Ndjekim titujt kryesor. Presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, do t'jetë që sot në Tiranë, para këngë që vjen nga liderët Evropian për samitin që do të mbahet nesër. Ajo në orën 15, takohet me Presidentin e Republikës Bajram Begaj, ndërsa në orën 17.30 pritet të ketë një konferencë për shtyp me Kryeministrin e vëndit e Diranë. Në ditën e 9 të konfliktit me ushtrisë izraelite dhe Hamasit, bilanci është mbi 1300 izraelit të vrarë dhe të paktën 2329 viktime nga radhët e palestinezëve. Ushtria izraelite ka deklaruar se është drejt fundit të përgatitjeve për një operacion tokësor dhe për këtë ka lënë një korridor evakuimi nga ora 10 deri në orën 13. Numrat celular të regjistruar me emrat të tjerë shitin hapur në qendër të Tiranës, duke u bërë një problem serioz në luftën kundër krimit. Vëzhgimi i Report Televizion tregoi se me 1000 deri në 3000 lek mund të blesh karta SIM të kompanive shqiptare, madje edhe të huaja. 71 vjeçari Tajar Mehmeti nga fshati Sopot në Bulqiz ka rrëfyer për Report Televizion zjeljen e rakisë së thanës. Ai tregon se ka disa kushte që rakia të dalë mirë. Sipas tij, ky vit është i dobët pasi moti në pravmer dëmtoi pemët me lulë. Një tjetër tërmet me magnitud 6.3 shkala Richter goditi Afganistani në provincën Herat, pikrisht aty ku më 7 tetor lëkundjet me të njëjtin intensitet shkaktuan mbi 2400 viktima. Deri tani është regjistruar një viktim dhe 93 persona janë plagosur. Italia e shumë problemeve bëri një fitore të madhe kundër Maltës, teksa në Bari ata mposhtën 4-0 ekipin ishullor. Një fitore që e barazoi me Ukrainën në vendin e dytë në rënditje, ndërsa Hungaria fitoi betejën me Serbinë për kreun e grupit. Ballkanasit rrezikojnë kualifikim. Muri i Lisusit lasht në anën veriore të kalas mesjetare qytetit të Lezhës rrezikon ekzistencën. Në gurët antik ka nisur të rrëshqasin që prej vitit 2016 dhe që prej asaj kohe nuk është marrë asnjë mas për t'i dhënë një zgjidhje problematikës e cila është shfaqur nga erozioni në këtë zonë.